është shumë interesant se kemi shumë përzim fëmijët. Vajzën e vogël, edhe unë e thëja si me shaka se kur ngela shtatë zanë për herë të parë, djali madh ishte krejcion. Edhe krejnë thëshin, oh zanë, kur të bënd tash një qikë, edhe ajo filloj mu po pak si në krytem, tash unë isha që jam në obligim me njerë, në bënd një qikë si vetë. Kur e bënd atë qikën, ajo doli identik me burrin, i përngjan shumë bashkëshortet. Vajza. Kjo është e vogla, Hana. Hana. Kjo është qika mami, se unë i thëmë është diva e shpi. Hana, ka marrë nga ty më duket mua. E po, prandaj i thëmë qika mami, se kur e buna vajzën e dytë, njerës të kishim prishmëri prej meje, edhe kush ma shike qikën, oh, his pas ka gani, i thëmë shasëm ka gani, mui ka gani burrit normal, të është kur gjo, edhe më ndej si me shaka i thëja burrit, nuk komunal, deri sa të bëjnë njës të zana. Edhe ndodhi që Hana për i përngjan mamit, edhe e kompletuam familjen me Hanën. Edhe djeli është shumë personaj. Djeli është i dytje. A për bashkëshortet. Êshtë ai që ka në prerë. Kjo është Noli, djali madhe. Kjo është madhe, po. Edhe Noli më duket mua si kur i ngjan shumë bashkëshortit, apo të pak të natë foto. Ai është gogja si unë, po në foto aty ka dalë si bashkëshortit. E ka një hijet bashkëshortit. Po, ka hijen, ka hijen. Djeli në kemi atë personajin e shtëpit, djeli është aj, menzi e kemi bo këto foto, djeli në gjdo foto është të hongër, di që atë të po të qka, dikur i kemi 4 maca, do më thonë dhe macën që e majmë në shtëpi, edhe ajo lindje dhe i boni 4 maca. Kërë shumë interesant kjo, edhe gjatë për të shtutë. Nga një se cili për vete. Për se cili në kemi nga një macë, vetëm mami, maca kërësore më beti mu, edhe për me bo, me kompletu foto shutin e mërëm edhe macat, se këta nuk mund të ndalëshin. Me zi i bënëm këto foto, po fëmijët i kemi shumë përzim, që Hana është i mami. Shumë bukur. Ndërko ju nuk e një bërdasëm, Zana? Jo. Apo jo? Jo, ende. Pra, e ke në plan të abonë? E kam në plan, edhe të në kohë në kemi këta që e diskutojmë, jo për bojmë dasën të madhe, jo për bojmë dasën veç kështu, jo. E kemi të në kohë në si e diskutojmë, po ta shumë duke të se e komendosë, mas i veç i kam fëmijët, duke të se do të abëj vetëm me fëmijët. Vetëm me fëmijët? Po... Prap, dasëm e madhe i vend. Dasëm e madhe i vend, po... Unë dhe bashkëshorti e kemi një vend shumë special tonin, kështu dashurin matë madhe e kemi në dhërmi, në dhërmion e bukur. Au! Edhe... Keni kaluar pushime shpesh aty? Po, po, aty, edhe... Se di, tash po nga tërhek shumë me shku me fëmijët edhe me bo dasëmën në dhërmi, kështu që me siguri një për planeve tona... Shumë e bukur. Nëse nuk nga deli pandemi e re, ose të qka e re. Më e vështira ka ka e luar, kam të mu. Vestej që po. Më e keqja është hedhur pas shpine. Kërë do ishte lem shumë e bukur kërë dhe do ishim pa tjetër kurios. Juftë juve me ma bu dasmë. Këto eventet e dasmë. Jo, nëse ti të shiron, mund të organizohet shumë thjeshtë. Jam e sigur që është gjdo kompani me si do prisit të organizohet e dasmën tënde. Prej një dasmë shumë shumë e bukurin, dasëm vuzdetit është gjithë më shumë e këndshme, që të nevër i vënd për që ka lidhje me historinë tuaj të dashurisë, që ideja është e bukur. Ideja është e bukur.